Një konflikt brenda familjes ka përfunduar në një vrasje makabër. Djali ka vrarë babain. Krimi i rëndë është regjistruar në shkollë të Tiranës. Autori i dyshuar është Selman Alia, 28 vjeç, tashmë i arrestuar për veprën penale vrasje për shkak të rrethanave familjare. Pasi ka qelluar për vdekje me çekiç të atin 74 vjeçar dhe trupin ja ka hedhur në liqen. Konflikti atë birë ka ndodhur mbrëmjen e 22 dhjetorit në oborrin e banesës së tyre në shkollë. Dyshohet se Selman Alia e ka goditur babain e tij disa herë me çekiç në kokë, duke i shkaktuar vdekjen. Më pas ka ngarkuar trupin e të atit në makinën e tij Volkswagen dhe e ka çuar në liçenin e Farkës, ku e ka hedhur në ujë. Policia ka gjetur trupin e pajet si dhe çekiçin, me të cilin dyshohet të jetë kryer krimi.